Pandemia COVID-19 bëri që shtetit shqiptarë të ndërmerde një sërë masash, që nga mesaje sensibilizuaz e nga autoritetet më të lartë të vendit, deri tek dënimet me burgim për persona që thyënin karantinen duke për hapur infekcionin. Në atë kohë, kuvendi Shqipërisë u angazhua në një proces blitz për të ndryshuar kodin penal, duke parashikuar dënime me burg për persona që nuk respektonin urdhën e izolimit. Por disa nga këto dënime, tashme janë shpalur antikushtetuese nga gjukata. Komiteti Shqiptari Helsingit u drejtua gjykatës kushtetuese duke kërkuar shfuqizimin e disa neneve të kodit penal, nën në argumentit se shpërsia tyre nuk përpudhej me situatën. Ajo që të rejtë shpërmënden është që vëndet e bashkimit e Europian kërësisht nuk kanë dispozita të tila, që të regon një qasje më humane të këture shtetave dhe një politikë penale e cila i përgjithë standarteve ndërkontare dhe nuk i shikon dënimin me burgim si një mas që duhet marrë në situatat të tila. Kërkesa Komitetis Shqiptar të Elcingit u pranua pjesërisht, kuante kushtetua se u shpalneni që kishtë edhe dënimin më të ashpër, deri në 8 vite burg, që referohet veprës penalet e përhapisës të së mundis nga pakujtesia. Por, sërrisht, pozitiv është fakti që neni 89 bë fraksion 23 i kodit penal, është fuqizuar që kriminalizonte për shkak të hapjes së sëmundjes infektive nga pakujdesia. Si do të vërtetohej nëse një person pikërisht ja kishte transmetuar dikujt tjetër një le të themi sëmundjen e COVID-19 pikërisht nga pakujdesia kur mund të ndante një të njëjtën një ambient, mund të ishte me familjarët e tij. Miratimi këtyre neneve u shoqërua në tokë me debate ndërmjet kuvendit dhe institucionit të presidentit të Republikës duke ndryshuar propozimin fillestar i cili prashikon të dënime disa herë më të rënda.